Drita e diellit ka rënë në bark të zanës nënë. Ishte pjalmë prej fisi, lindi Reshard Bej Këlliçi. Ishte shkruar atje lart me gërma të arta qiellore, Redi me vëlla do bëhet, Belindi zemra prindërore. U rritën bashkë si trëndafilat, me urata dhe bekime, përtej oqeanit u shkolluan djem të trima si dragua. Por Zoti u desh i fortë, u solli Fidelin pranë, u hapi portën e shpirtit për dritën e bektashizmit. Kraharori juaj buçiste, o Dede Ahmet, thërriste, ndihmë për familjen donte dhe Fidelin ta shëronte. Dedei lutjet t'i dëgjoi dhe Fidelin ta shëroi, familjes i erdhët pranë, doje shumë prindrit, vëllanë. Doje veten ta flijoje, për familjen dhe vëllanë, të ndriçoi Dede Ahmeti, erdhe takove babanë. Me lutje tek Perëndia, Baba Sadik thjeshtësia, hoqi sikletet nga ty, i hodhi mbi trup të tija. E pamë, e pamë, me sytë tanë e pamë vetë, në koma nja dy tre net, Redin e riktheu në jetë. Këngës do t'ia marr edhe këtë herë, mrekulli e radhës, jaja Erenler, Reshardit të zanës, i erdhe në ndihmë, në Topçu baba, ia bëre premtim, Rezonancë e skaner i sfidove ti Herë negative, herë me ishemi Nga venat e tua e hodhe në det Që vëlla i shpirtit të më gëzojë jetë E të keqen baba t'u bëfshim kurban Se me ashkun tënd po ndriçon dynjan Vetëm tre muaj kanë kaluar, o Reshard i bekuar, Sonte këtu jemi mbledhur, o vëlla për të martuar. Shpejt e gjete gjysmën tënde, gjysmëhanën lozonjare, me zëmrat që të dërgonte peshë e çoi zemrën tate. Kështu nisi historia. Vuri dorë baba Sadiku, e keqja nga juve iku. A të kujtohet 8 marsi, kur u ulëm bashkë, në kafene do diskutonim për të ikur jashtë. Ikën orët pa kuptuar, pesë u mbushën plot, zëmrat tona u ndërthurën dhe s'po ndaheshin dot. Ishim bërë për njëri tjetrin, Zoti na bashkoi, sa të pashë më foli shpirti, këtë djalë do e martoj. Ëngjëlli më kishte folur, shpejt djalo ndaloje, ishareti asaj vajze, zemrat ka simbole. Anë e torit dhe çulit, rritur në stuhi, Redi Zanës dhe Zamirit, do jetoj për ty. Jetë të lumtur çift i bukur, Zoti ua bëftë mbarë. Tetori kur të vi prapë, t'u gjej me një djalë.